Selam aleyküm hocam. Aleyküm selam. Pyet janë është çka fiton muslimani i cili fal namazin e teravis. Padëshim se çdo ibadet që e ban besimtari, sidomos në këtë muaj të madh Ramazan, fiton shumë për Allahu xhelal. Pasi që besimtari brenda ditës është i lidhur me agjërimin, edhe ai është pret shpërblimin e agjërimit, Allahu xhelal ja ka bo edhe një ibadet tjetër që nuk është i obligueshëm, por nëse e bën e fiton shpërblim të madh Allahu xhelal, është namazi i natës ose siç thonë të na në popull namazi i teravis. Na i themi vëllezërve tonë, i themi motrave tona, i themi xhamatit që ata mos e anashkalojnë këtë ibadet të madh të Allahu xhelal, sepse namazin e natës pejgamberi selam e ka pasur çdo natë. Jo vetëm se një natë me muajin e Ramazanit, por ai vazhdimisht ka falur namaz natën në 1/3 e natës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht u zgjuan dhe ka bërë ibadet të natën, sidomos në pjesën e 3 të natës, sepse thot pejgamberi alaihi wasallam, zbret Allahu dhe xhelal në qiellin e dunjas dhe thot, a ka dikush që lutet, unë t'ja pranoj lutjen, a ka dikush që falet, unë t'ja pranoj faljen, a ka dikush që kërkon istighfar, që unë t'ja pranoj istighfarin. Pasi që gjendemi në muajin e madh të Ramazanit, atëherë ju themi besimtarve që ato përpose që jenë më agjerim, letë mundohën që edhe namazin e natës të bëjnë. Pse? Se për nga miri a.s. ka thonë, a i cili vazhdon dhe fillon me iman të falë namazin e natës dhe përfundon po është me iman, i konsiderohet sikur se tërë natën me bo ibadet. E sikur se tërë natën me bo ibadet në ato reqatë që i banti me imamin, 20 reqatë, apo po më parasysë dhe sa reqata do t'i bajshti me imamin, nëse fillon me iman dhe baron me iman, pa dëshim se ta Allahu do s'përblehe sikur se gjithë natën të kishë bati ibadet. Por atë këshilla ime në përgjithësi është, mos e anashkaloni këtë ibadet të madh të Zotit dhe mos u bëni dembel sepse shejtani mundohet të të mashtron duke kujtuar se tash është bo vonë teravia, edhe kur do të dalim prej teravis do të bëhet akoma më vonë, kështu që nuk do të ngelet për mua as për kafe, nuk do të ngelet për mua ko as për çaj, edhe kështu që shejtani mundet të manipulon me besimtarin vetëm se vetëm mos të hije të falë namazin e teravijës komplet, ose të hije të falë edhe namazin para teravijës që është obligueshëm namazin e jacis, që që janë ashkallon dhe kur shkon të shpia me mendime që do të banë namazin e teravijës, a i shkon e falë vetëm se jacin, edhe pas taj për namaz e tjera të natës nuk do të ngejlet kohë për shkak që është lodhur në për kafeneja ose në për qërqi. Kështu që na si musliman të kësaj kohë në këtë muaj të madh Ramazanit, ju themi mundohuni që të falni sa më shumë namaz natën, sepse ne jemi njerëz që kemi pasur mangësi. Mangësitë tona janë të shumta. Shumica prej nesh ndoshta edhe namazi se kemi pasur me rregull gjatë jetës tonë, e na kur bën namaz natën, inshallah ajo të kompenzohet dhe të shumë fishohet të Allahu te xhelal, që inshallah të dalin faqe bardhë në ditën e kiametit. Patyshim se besimtari del faqe bardhë nëse e ruan imanin, nëse e ruan islamin, edhe këtë rast nëse respekton Ramazanin dhe nëse respekton edhe namazin e natës. Jura si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashu dhe ka bo namaz natën për me u tregu se në namazin e natës ti je i vetmum, vetëm se me Allahu xhelal, e kur je i vetmum me Allahun, që që zemra jote është e lidhë për krijuesin tan, e kur të lidhët zemra jote për krijuesin tan, atëherë ti fiton devotshmërinë, e fiton frikën respektin më të madh të Allahu xhelal, kështu që edhe ky frikë respekt dhe këtë devotshmëri fitohet kur ti e bën ibadetin vetëm se për hir të Allahut. E namazin natës e ka edhe këtë cilësi të madhe, sepse nuk të sheh askush nëse e falë të shpia namazin natës, e nëse të gjamin dështa ndodhë për që e faqe, se na nuk e dimi një jetin, por nëse falesh namaz natën në shëpin tonë dhe nuk kongë të që e faqi, për posë zemra jote të lidhet fort me Allahun të gjelal. Në lusim Allahun për që plot që të ne forcën të zemra tona dhe rinin tonë të odzonë,
dhe ato mos jenë dembel dhe mos jenë përtas në ibadetin e Zotit dhe mos e anashkalojnë këtë adhurim të madhë që e ka imbi namazin natës, këtë ras që e ka imbi namazin të ravis, me lusim Allahu Gjellal që tri tonë dhe treja tona Allahu të fjetë zonë, si do mos në këtë mujë të madhë Ramazanit, ku është mujë ku Allahu Gjellal zbret mëshirën e vetë, falë, ai cili kërkon falje, falë, ai cili kërkon istighfar, ja pranon istighfarin, e kështu me radhë. Pranisim Allahu Gjellal dhe njerë, që mi që tonë dhe duaje tonë të ne pranon, Allahu Gjellal. Amen.